Banesa që u shkrumbua këtë të shtun në fshatin Toç të bashkisë me Maliaj, kalon në qiell të hapur familjen me tre antar që jetonte në të. Çifti të moshuarve, Refie dhe Hyso Hoxha, bashk me të birin Kreshnikun me aftësi të kufizuar, prej më pak se një jave, qëndrojnë jashtë në oborin e shtëpisë së tyre të djegur. Banesa një katshe u përfshin nga flakët e shkaktuara si pasoj e një boble gazi që ishte haruar e ndezur në njërën prej tre dhomave. Djegja e Banesës e ka theluar edhe mëtej dramën e familjes Hoxha. Në zjarë thot nën Refia me plot dhimbje e lot, u dogjën edhe kujtimet, parat, orendit e veshjet. Nën Refia thot për RTS Gjirokastra se nuk ka asnjë mundësi jetese, duke shtuar se as pensionet që marrin me bashortin dhe as kempi të birit nuk janë të mjaftueshme. Duke shtuar ndërkaq dhe apelin ndaj organeve përkatëse e bizneseve që operojnë në zonë për ndihmë. Mora qumshin, ta qonja ati. E qova atje, e ndezatë, e qova në punë. Ajo, plasi pak, unë i them plakut që, hajde se qa ka këtu Petrogazi. Ky vajtë atje edhe u ashu. Ajo u shpërthuje sa hoqa plakun e nëzora në dera, dola, sa dola këtu, edhe folja ti kom shiut. Edhe këtej drishja, plaka dolin qatit atje. Në qatit këtu, kërcion ladja pasaj, mori plaka, qatite, me gjithë që kishte plashka, më i të bëvësha brenda, kemi mbetur jashtë. Na iku e na mendja. Kishe me ca para i blidin për plekjeri, edhe ato o dojgjën. Djallën e kam të smur, e kam 22 vjeç, djallën e kam të smur. Plaku e shi kjorruar, me insy, edhe insy që ka, se ka saklanë. Me zi shpëtova burën, se do ishim djegur të dy neve, djalin a plinte në gjumë, vrënda në të dhomë, lartë. E pa të dhomë lartë, plinte atje. Në shine e lam djalin, për herdi ai komshia e tha ku esh Kreshniku, tha. Tha shumë në gjumë, djali, e për të tjera pasaja. U funë për mija s'kishin qatim, këte e qpati këte në këtë kra, me jene me zdo gje, u për shkrum. Ja si që qini ka mbetur 4 muret. Ju në kjo se kemi mundësit, na dhejmoni, vetëm për shtëpit, të mulonit, të jetojmë brënda, s'kemi ku të vemi. Unë po jetoj, ndezëm zjarë atje, edhe rrim, unë rri pa gjumë për vetë time. Se djallë ne kam smurë, plakun e kam si që qini, e për djuar zgjonë, unë kam mbetur, ashi, s'kam se si barbaloj dot. Djemti kam të ikur, të larguar, tjetri në Greqi, nuk kam se kush ku të vete. Qysh të bej, ku të mbyte. Burime pranë bashkisë me Maliaj bëjnë të ditur se dëmet e konstatuara si pasoj e flagve që përfshin Banesën janë të konsiderueshme dhe pritet në bledhjen e radhës të këshillit bashkiak të çelet një fondimese nga sektori emergjencave civile në mbështetje të familjes Hoxha në fshatin Toç. Kemi ardhur si grupi i bashkisë për bërto akostatimet në fshatin Toç të shtëpisë zotit Hyso, mbaruam me këto matjet me fotografitë. Dëmi është goxha i konsiderueshëm, do ngrem në anë bashkisë dhe grupin e vlerësimit të dëmeve, si pas ligjit fuqi, besoj me mbledhjen e ardhshme të këshillit bashkiak, do të ndihmojmë familjen, pasi familjen nevoja në moshuar, sa i leo ligji, ne do bëjmë maksimale në anë.